Një aksident që për pak mund të ishte kthyer në tragedi u shënua në aksin rrugor Shkodër-Hanihotit në fshatin Shtojëri. Autobusi që po transportonte punonjësit e Burgut të Reçit në malësi të madhe u përplas me një autovetur duke lënë të plagosur me fraktura dy efektiv të këtij institucioni. Mësohet se një automjet tip Mini Cooper, pasi ka dalë nga një rrugë dytësore, është përplasur me pjesën e pasme të autobusit, i cili po udhëtonte në drejtim të Shkodrës. Përpasoi autobusi me targë Shkodër 2063E, i një kompanie private, por i kontraktuar nga drejtoria burgjeve për të kryer transportin e punonjësve të IEVP Reç. U dëmtua dhe nga goditja, lak plagosur dy punonjësit e turnit të dy të këtij institucioni, të cilët po ktheheshin së bashku me pjesën tjetër të stafit në drejtim të Shkodrës. Me lëndime mbeti edhe drejtuesi i mjetit Mini Cooper, ku të gjithë së bashku u dërguan me urgjencë në spitalin rajonal të Shkodrës dhe ndollën në kujdesin e bluzave të bardha. Fatmirësisht, sipas mjekëve, lëndimet nuk janë të rënda dhe nuk paraqitet rrezik për jetën. Ekspertët e qarkullimit rrugor kanë dalë në përfundimin paraprak bazuar mbi hetimet e kryera në terren se shkaki i aksidentit ka qenë shpejtësia te normave të lejuara mjetit Mini Cooper e përpasoi edhe humbja e kontrollit që solli përplasjen.